Lulen e fundit të trollit mbi varrin tënd do ta vë Ibrahim Rugova. Në dasmën e nipit do zgjoj qiell dhe drurë dhe dhe. E mjegull e theqafjes s'do ma zërë shtegun, e s'do ma thajë fjalën e mentarit. Mes vjellës së barotit, një farë më shumë, kryerblerë do të mbjellë. Në odën e urtisë tënde ku plumbat e zinj kuvendonin me natën, me lugatin, akoma o filizi më i ri i Kosovës duhet ta dërgoj fjalën e urtë. Pash dhimbjen e trollit dhe lotin që më çugon thellë gjoksit e shtharë, bekona pra bukën e lume e uratën që ta ka dhënë baca Ukë. E syrin e bukur, atë sy të diellt, mos na e mbyll në natën e harruar, mos na thaj bre atë det malli diku në Kaçanik, në Vushtrri, në Mitrovicë, në Prekaz. E derën e kullës kanat më kanat lëre hapur, se udha ka prapë miq të vonuar. E brazdrat të lëruar lëre për të mbjellë lulëkuqe në çdo janar. E zgjona agun, ku zezonat e shtërngatat s'na ndalin që s'na ndalin rrezet, e urona bacë, në atë udhë ku na pret një nënë tek djepi më i ri. Një tel të lahutës, nga mot lëre të nderur, si një bajrak fladitur nga era e Dardanisë së shenjtë. E kujton amanetin e fundit, se do t'ja pranverës që zgjon logun në çdo rodinë. E fjalën, e librin lëre të hapur bre, në fletët dhe në tavolina. Hej, në sa dasma do ta presim si dhëndër lirie a si krushk të vonuar. Hapin e menduar më bëj hallall. Si një det Kosove më paska ardhur i tëri tek fjala e plisi i bardhë më paska bërë lodërtar, valltar, fëmijë, ai bujk i papërtuar. E në zjarret e Rugovës, në zjarret e Vushtrrisë, u djegsha i tëri, me shpirt, me sy, me këngë. Ta rizgjoj Ibrahim Rugovën e të shoh se si e flladit shallin në atë qiell shqiptarie. Në djepin e fshehur, mes shkëmbinjve të muranave a mes dheut të rëndë, një nulle më të re, do ta vë si një shtëllungë pavdekësie. E në palcën e trojeve të Istogut, një mijë diej ta hidhim vello drite si mbarë Kosova. Po ku ta gjej? Më thoni bre, më thoni ku ta gjej një pëllëmbë bjeshke e monumentin ta ringrej sërish me gurë bedenësh dhe kullash. Hej, binjak i ëndrrës, spirancë e detit të dhimbjes, baci Ibrahim Rugova, ta marrim së toku të nesmen, e të mbëllim me pëllëmbë, me gjoks, kujtesë dhe kreni burrash. Të mbyllen krahët e rrathimit, të mbyllet harresa, se vjen presidenti nga burimi dhe shtigjet e Sharrit. Ban roje ai, bash në kullë të Vushtrrisë. Kalorësi trok zjarri i kullës më tepër se një derë rozafe, e vetëtimet e janarëve le të ndalen. Të ndalen, pa u trembur, këmbë dhe qerpikë, pa u trembur qepallë. Ani pse udhët dashkan të na qororojnë dhe gurët të na i kallin me përgjakje.